Ja, ni som vet nå. Janë djenë janë të shumë emocionale, sa është dhimbje, po ashtu është edhe krenari, kur i dëgjën, edhe sëtë. Çdo herë une kur vetë që marrë që të linë në dorë e kam edhe në shtëpinë time, mu më bja nërmen Valon Goshi. E Kosovë e bukre la me gjak ty ta falim jetën dhe na duket pak. Kjo këngë është ka qenë hymn dhe do të jetë edhe për brejzat e ashëm që do të vinë pas nesh. Thonë këtë, vaj i burrit është kënga. E po pikrisht kënga ishte ajo, e cila i motivoj ushtarët e ushtrisë shrimtare të Kosovës në kohën kur mëse shumëti nevojit e liria. Ishte kënga ajo e cila në luft kundër armikut u këthyë në motivin më të madhë. Tekstet e këngve patriotike në telat e qiftelis duket se i dhanë edhe më shumë zemër ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Andaj në iso do levizim në për zonat të ndryshme, ku nga afer do marrim rëfime të ushtarëve të liris, se si ata u motivuan me këngë pikrisht në kohën kur mëse shumëti nevojit e liria. Kënga luftës heronjët Muj Krasniqi e Beqir Gashi, do i kthente në simbol motivimi për ushtarët e tyre. Unë gjatë luftës kom pas fatin të jem nga dy herojve Muj Krasniqi dhe Beqir Gashi. Motivi është shumë i madhë, sepse pas çdo betaje, pas çdo aksioni, ku ndodheshin ato ngjarje, mbrëmje, Muj Krasniqi bashkë me Beqir Gashin, i mërshin veglat dhe këndeshin këngë patriotike, ku e ngreshin moralin të ushtarët, një moral shumë madhë që jepshin. Muj Krasniqi përveç se na printe në front edhe në aksione në stop ka qenë i pari duke na prinë, ai gjente forma për motivu ushtarët edhe përmes këngëve të tij. Ka ndodhur raste kur Muj Krasniqi ka kënduar në vit frontit, po ato pa instrumente, instrumentet kishte armët. Ka ndodhur jemi kanë ballafaqe me forcat serbe në luftime kur Muja ka kërcit Kongos. Edhe shkakton edhe britma në vit frontit duke dhënë ushtarë moral me fjallë të prete, edhe ndërku edhe i straf Kongës, e këneke, ku si, do më thonë, zonën e ti, shpesh edhe forcat serbe kanë dëgju, atë që ka po zonë të fësishëm edhe ishte një moral shumë i madhë, që kërë jetë në mes luftëtorëve në atë momente, për shembër. Më kujtohet Muja, për shembull, vit fundit ka përdor shpesh strofën më Shqipni mos të marova, se djem tu halaja nxoll. Këtë strofë do të thonë ka ndodhur e ka kënduar edhe në vit fundit, kom pas fatin të jem afër ti në disa raste. Këto këngë ishin, sidomos kreshtat e Kosovës, pastaj ku doli kreshtat se kënduan gjatë luftës. Ajo kanë, si më thon, kreshtat e Kosovës kanë himni ose kës. Ishte një këngë shumë e fuqishme që ja kënduan Adem dhe Hamza Shorit, Muja dhe Beca bashkë. Kënga e luftës nuk u ndal kurrë as në Dugagjin.
atje ku akoma ruhet qiftelia e Trimit Valon Gashi. Valoni gjithmonë Kongën e ka desht, ashtu që shë ka dasht edhe Lirin, edhe shkollën. Si student i rëbruar, gjithmonë i këndoj ke Liris. I ka dasht qiftelin, kështu që ishtë motiv për neve kur në bëj kaj muzik, edhe i hoj ke Kongë bashkë këtu në këtë ven, bashkë me shokë. Konga gjithmonë motivin kryesor të jep se të jep zemrim. Kur këndojshim, shkojshim si më konë ndasëm. Nuk ishën pyetje vdekja. Aje gjithmonë ato ka dashtë. Kur nuk e ka kujtu vdekjen, vetëm Lirin. Edhe me Kongë e këndojke gjithmonë vetëm për Lirin. Ky ishte Valon Gashi. Nuk ishte e lehtë të shkoa drejt vdekjes. Për këtë, si pas Daud Gashit në vojit e i motiv, që e gjeni në këngët e luftës. Më kujtohet një rast, kër ishëm neve në bartin nga fshati Qabesh, në pikën të ndëcë dhe shkolla dolcit ato, dhe të gjithë luftetarët, të gjithë ushtarët që ishin në këmbë, venin duke kënduar, i kishin një entuziazm të madh, edhe në luft, edhe me këngë, edhe me pushkë, dhe kështu që kënga edhe gjatë luftës nuk është ndalur kur. Kënga Shqipe jo vetëm që rriste motivin ushtarëve tanë, por edhe të berron të armikun. Ka pas të raste në Drenicë, ishin ushtarët në vijat e frontit, edhe muja dhe besa dytë ishin të abet në reza, edhe aty e kanë morë Kongën, kanë kënduar, ta është dikosht në atë nejë ku janë konë të këndu këta, e ka kyqë radi lidhin. Dhe shumica ushtarëve në për vijat frontit, i dëgjeshëm për mes radi lidhës duke kënduar. Kuptohet edhe lidhjet në përgjeshin edhe forcat serbe. Tani ata u shpreshin me ato shprehje, si nuk i vike mirë, ku pezion këtë moral edhe me luftu edhe me këndu. E ishte një ndjenje pa përshkrume, ku i ndëgjeshe për mes edhe lidhjet, edhe në vitë frontit, ku dhe që ishe. Për emocionet janë sikur tash, sikur atëherë kur kënojshim bashkë, kjo qefteli mi kujton ato kohënat mira, kohënat dhimshme. Shumë të në rrasë të betejat këmë pas në Glavicë, si nga kanë rrasë dhe shokët. Aty këndojshim, kur kishim rruje natën, ma shumë të gjatë ditës, në vartë orarin që kishim, po Valoni gjithmonë ja ka dash Kongës, si natën, si ditën. Pak nuaj, pak një bile një strofë të vogërët Kongës, nuk e kalon. E më slasim këtu për në Odën, Odën e ka pasë, edhe qeftelini kim pas veglat, kur kishim na i dhimbje në herë, na ndojshim bashkë me dhimin, ndojshim edhe Kongën. E ndjenjat, mali por edhe krenaria, janë prezente çdo herë kur dëgjohet Konga e luftës. Po shkon e vështirë sepse ata tregova, janë konë ojka e Kongës. Ata e konë gjithçka për neve. I shumë fronte, shumë beteja, gjithmonë duke na pri muj Krasnici, gjithmonë duke na këndu muja dhe beca bashkë, shumë herdhë edhe me Rezep Selimin. Pas e homi së tyre ka qenë shumë vështirë me përballu, po jemi mundu amanetin e tyre me surë në vend, sepse ata nuk kanë po sef o shtarët e tyre më dopsu. Se muja shpesh edhe sa ishte zjollë, një farfur me leke si amanet. Dhe këdhe rrasë se vritëm, unë e theke, ju dhëtë me vazhdu luftën, dhëtë me vazhdu Kongën, më smenohet njësë një moment. Natën e funit, kër i në nisë për me shku, më marrë rukëtimin për Shqipni,
gjithmonë këndoj ke rrugës duke i thonë na shokt shujmar se për na ndëgjën na kush, po këndoj ke të vogël. Atër mas ramjes valionit e tagim zinelit, për neve kone fështirë shumë, se nuk na dojke zemër me knu, po më shteshin mu, personalisht më shteshin shokt, kryemerë zënë Betyshin, komandantin. Edhe festat që kanë qenë, për shembull festa 28 nëntorit, jemi të buar në një udhë, edhe pse atë s'ka qenë, ishin të djegur nga flakët e luftës, jenë të buar në për vendet të ndryshme, dhe gjithmonë ja kanë thonë kongës, dhe s'është ndalë kur, dhe me ato kongë një ndalë në për vijat e frontit, në për beteja, të cilet ushtarët e lirisin motivu dhe kanë marë zemër për betejat e lavdishme. E ani moj Shqipni, o mos thuj se maroj jo va. Historia jonë është ruajtur ndër breza në telat e qeftelisë, po në luftën e fundit, ata u kthyen në një armë të fuqishme, duke shkruar kështu vetë historinë. Faleminderit shumë, ishte dashur të studios A, vazhdoni të